Si që anunquam edhe më parë, i ftuar në këndin e sotëm është Zoti Gazmend Azizi, kryetari i degës së Partisë Demokratike të Beratit, të cilin unë do ta falenderoj dhe në emrin tuaj për prezencën e tij në studion tonë. Përshëndetje Zoti Azizi dhe mirë se erdhët në televizionin Berati. Përshëndetje më së gjitha. Në fakt do të flasim jo vetëm për zhvillimet politike në rang rajoni, por edhe për nismat që do të ndërmarr Partia Demokratike së fundi, që ka vendosur të ndërmarr. Konkretisht nesër ditën e premte ju do të zhvilloni një protestë përpara prefekturës. Pse pikërisht tani, me çfarë ka lidhje kjo protestë? Kjo protestë në fakt nuk është as një protestë drejtpërdrejtë e Partisë Demokratike, por Partia Demokratike mbështet në këtë rast të gjitha ato familje beratase, të cilat si kundër është bërë edhe me dije nga media juaj gjatë këti muaj, janë përballur me një vështirësi jashtëzakonisht madhe ekonomike. E them këtë sepse përveç problematikave të tjera që shoqërojnë gjithë shoqërinë shqiptare dhe qytetarët Beratas në veçanti, këto familje janë përballur edhe me heqjen e ndihmës ekonomike, penalizimin ose pezullimin nga marrja e ndihmës ekonomike. Kjo është rezultat i skemës së re që qeveria ka filluar të aplikojë që në muajin e parë të këtij viti, muajin janar. Ne kemi diskutuar, kemi ngritur shqetësimin tonë edhe në mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Si këshilltar dhe grup këshilltarësh Partisë Demokratike, por besoj që edhe të gjithë kolegët e tjerë këshilltarë partive të ndryshme politike kanë shprehur shqetësimin e tyre në lidhje me këtë problematikë. Në muajin janar, në bazë ligjit të ri, Këshilli Bashkiak miraton listën e personave, e familjeve të cilët kërkojnë të aplikojnë për të përfituar ndihmën ekonomike. Ligji i ri këtë të drejtë i jep Këshillit Bashkiak dhe këshilltarëve. Por që edhe ne nuk është se ishim të mirë informuar për vazhdimësinë ose për ecurinë që do të kishte ky ligj. Dhe kemi miratuar listën prej 1200 personash, 1200 familjesh në janar, në muajin janar. Dhe njëherë mbas hedhjes në sistem të gjithë këtyre familjeve nga ana e punonjësve të rajoneve, të administratorët, apo specialistëve prontyre, u dukë me njëherë që ky ishte një problem shumë i madh, një problem shumë i madh për gjitha familjet. Unë do doja të bëja me dije disa shifra mbase ndihmojnë në rastin konkret për të hedhur sa do pak dritë mbi këtë problem. Në muajin dhjetor të vitit 2017 janë trajtuar mendime ekonomike në Bashkinë Berat, diskutojmë vetëm për Bashkinë Berat, së bashku me 4 ish komunat, 617 familje. Nga të cilat 567 familje ishin familje që dhe janë familje që banonin në qytetin e Beratit. Ndërsa 50 familje janë familje që i përkasin ish komunave në rastin konkret. Ndërsa përsa i përket muajit janar, vitit 2018, muaj i parë në cilin aplikohet skema e re e ndihmës ekonomike, në cilin morën pjesë 1200 aplikant, 1200 familje aplikuan për të marrë këtë ndihmë ekonomike, u shpallën fitues 318 familje. 318 familje të cilat ndahen bazë rajonesh, unë po i kam klasifikuar, 118 familje që i përkasin qytetit dhe 200 familje që i përkasin ish komunave. Në këtë rast vjet re dukshëm numri i rënjes së familjeve që kanë përfituar ndihmë ekonomike. Dhe në mënyrë të veçantë rënja ndihet në qytetin e Beratit. Janë 450 familje më pak nga qyteti i Beratit të cilat fitojnë ndihmë ekonomike krahasuar me muajin dhjetor. Problemi është shumë më i gjerë dhe më i madh se sa kaq, se sa ky raportim me shifrash. Nga 1200 familje që kanë aplikuar aty, klasifikohen pra si thash 318 familje fitues dhe 140 familje të cilat nuk kanë fituar si rezultat i deklarimeve të rreme. Ndërsa rreth 678 familje të tjera janë ato që nuk kanë fituar pikët në pas të këti sistemi dhe pikëzimit që është bërë. Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, por natyrisht edhe në Komisionin e Ekonomisë, në të cilat unë vetë, së bashku me një kolege tjetër jemi të Partisë Demokratike, jemi pjesëtar të këti komisioni, kemi kërkuar në mënyrë të vazhdueshme, të paktën të hidhet dritë
që do të thotë të hidhe dritën radhë të parë mbi pjesorin. Cili është pjesori? Cili është ai pjesor ose ato pyetje të cilat u shtrohen familjeve që pretendojnë të marrin ndihmë ekonomike? Cilat janë numri i pikëve të cilat i garantojnë një familje të drejtën për të fituar ndihmë ekonomike? Palen këtu, më njanë, këtë problem që është një problem shumë i madhë, deklarimi ose akuza që bëhet, këtyre familjeve beratës. 120 kam bërë deklarim të reme. Për qëfar akuzet? Për deklarime të reme. Deklarime të reme që ndoshta edhe mund të ketë, unë nuk duhet bëhe avokatin e tyre, sepse nuk mund të i faktoj, të gjitha, por në një farë mënyre kam diskutuar me disa prej tyre. Si le thonë, nuk kam bërë në një deklarim të rejmë. Unë kam fëmijën që është student në Tiranë. Dhe naturisti që dimë në pamundësi ekonomike, dhe të rënë studentët që edhe të punësojnë. Punësime kërësisht e kosenë. Naturisht me orë të pjesme, por që atyre u jebë mundësin që të përbalojnë pakën këtë shkollë. Ndërsa, momentet saktuar, ata edhe mund të rezultojnë si punonjës. Dhe mund të dalin në zyrën e tatimeve. Por me gjithë atë, gërshetimi i të dhenave nga sistemet ndryshme të cilat marrin pjesë në këtë sistem pikëzimi, jo gjithmonë është i përditësuar. Me gjitha të e Zoti Azizi, ju jeni vendosë për parë një faktet të kryer. Një numër x familjes janë përjashtuar nga skema ndimës ekonomike, vendimit tashme është marë. Cilat janë pritshmërit nga protesta e nesërme? Pritshmërit nga protesta e nesërme. Qëllimi ynë është që të sensibilizohem sa do pak tjetë e mund. Gjithë qytetarët Beratës, të cilët duhet në këtë rast të ndodhen për krah këtyre familje. Të ndodhen për krah sepse lufta për bukën e gojës është shumë e vështirë. Që të jetosh sot bashkë familje, në Shqipëri dhe në mënyrë të veçantë, qytetin Beratë dhe qarkun e Beratës është shumë e vështirë. Mundësitë e punësimit pothuajse këtu janë zero. Pavarësisht deklaratave politike që mund bëjë njëri lart apo poshtë. Ne të gjithë jemi të ndërgjeshëm, jemi dëshmitarë. Kur flisni për deklarata politike, për cila deklarata konkretisht e keni fjalën? Një nga deklaratat kryesore ishte edhe, cilave unë po i referohem së fundmi, ishte edhe deklarata e kryeministit Rama. Qytetarët e Beratës, kryefamiliarët e Beratës, nuk duan të punojnë. Preferojnë më mirë të marrin 30, 40 apo 50.000 lekë të vjetra të ndihmës ekonomike në muaj, se sa të vend punojnë diku, ndoshta edhe në firma private. Kjo është një deklaratë shumë e fortë. Në vend të kryeministri, kryetari i qeverisë, njeriu nga i cili, pavarësisht nëse kemi votuar apo jo, po gjithë populli ka sytë, se çfarë drejtimi do t'i japë ai këtij vendi, ai në mënyrë më të papërgjeshme injoron këta njerëz, këto shtresa nevojë. Kjo është një nga problemet, po themi shumë më të mëdha, që besoj që edhe zgjidhja e këtij problemi nuk është e mund të vi mënyrë të menjëshme nga protesta e nesërme, por besoj që në qoftë se qytetarët e Ratës do ta mbështesin këto shtresa nevojë, i them shumë, edhe në vazhdimsi, padyshim besoj që edhe me sugjerimet që janë bërë nga Partia Demokratike në qendër për këtë problem, ndoshta shpresoj që edhe ai të ndryshojë mënyrën e gjykimit apo të diskutimit dhe të vlerësimit për këto shtresa nevojë. Ku është problemi tjetër që paktën çfarë kam vërejtur unë nga këto dokumentacione të vënë në dispozicion nga Bashkia Berat? Janë shpallur fitues familje që kanë grumbulluar nga 48.000 deri në 311.000 pikë. Po të shikosh listën e fituesve, unë kam nxjerr kufirin minimal që kanë fituar pikë dhe kufirin maksimal. Dhe këto luhate nga 48.000 deri në 311.000 pikë. Ndërsa po të shikosh listën e atyre që nuk kanë fituar ndihmën ekonomike, që kanë deklaruar në rregull, kanë marrë pjesë në sistemin e pikëzimit, ata fillojnë nga 120.000 pikë deri në 290.000 pikë. Pra ne shikojmë që këtu kjo skem lë shumë për dyshuar.
që këtu kjo skem shton një pikpyetje shumë të madhë. Është një pyetje që unë e kam shtruar disa herë edhe në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, po edhe në Komisionin e Ekonomisë. Kur fillon një sistem pikëzimi, ai bën renditjen nga i pari deri tek i fundit. Shumë e thjeshtë. Atëherë, pyetja është, për cili është kufiri minimal që një familje, një aplikant duhet të përfitojë ndihmë ekonomike? Sa pikë duhet të mbledhë ai? Se nëse ne shikojmë që një fitues klasifikohet nga 48.000 në 311.000 pikë, dhe humë si po ashtu nga 120.000 dhe në 290.000 pikë, atër ne kemi këtu një ndërthuri dhe të humë si dhe të fituesve me pikë. Nuk kemi një kufi që përshemë nga 120.000 ose 150.000 pikë edhe lartë, gjdo familje ka drejtën e marrjes ndihmës ekonomike. Nga 150.000 pikë e poshtë, familja nuk e përfiton ndihmën ekonomike. Ky kufi, kjo vizë kuqe që themi ne, nuk ekziston në rastin konkret. Dhe kjo për këtë arsye lë shumë për dëshiruar. Megjithëse kemi kërkuar në mënyrë të vazhdueshme këtë problem. Megjithatë jemi në një stin e cila ka nisur me protesta. Pak më parë protestuan punonjësit e guroreve. Tani Partia Demokratike në mbështetje të atyre që nuk përfitojnë ndihmë ekonomike, si do të kanalizoni këto pakënaqësi të themi? Kjo është një stin që natyrisht me pranverën besoj se do të sjelli edhe shumë ndryshime të mëdha. Protesta e punëtorëve të guroreve natyrisht është një protestë legjitime. Unë nuk dua të bëj në fakt avokatin e tyre, por nuk mund të bëj as inspektorin e Ministrisë Mjedisit apo institucionin përkatëse, që qeveria ka në varësinë e saj dhe ata kanë për detyrë të survejojnë zhvillimin e aktivitetit të çdo lloj biznesi privat apo edhe shtetëror. E them këtë sepse pezullimi i aktivitetit të shumë firmave private, të cilat ushtrojnë aktivitetin e tyre në guroret prej disa vitesh, janë pezulluar. Janë pezulluar. Disa prej tyre nga kontaktet që kam patur janë licencuar së fundmi, para 2 apo 3 muajsh, duke paguar të gjitha detyrimet një për një. Dhe natyrisht ato dhe shumë të tjera janë pezulluar. Arsyeja është që nuk janë përmbajtur kontrata, nuk janë përmbajtur kushtet dhe kriteret për cilat ata janë licencuar. Atëherë shtrohet pyetja, po institucionet shtetërore, përse janë në rastin konkret? Kanë kaluar 5 vjet nga momenti që qeveria Rama drejton 1-shit dhe 2-shit drejton vend. Pjesë më të madhe janë po ato ministra, po punonjës të cilët kanë për detyrë të kontrollojnë zhvillimin e aktiviteteve shtetërore dhe private në vend. A janë kontrolluar në njën këta punojës? Këto firma private, aktivitetet e tyre. A janë për mbushit të ullëzimin dhe regulloreve të cilat janë licensuar? Apo shtrojnë aktivitetin e tyre në mënyrë pavarur, të më dhënë pa dashur dhe pa pyetur për ligje apo për njëri gjithë tjetër? Se të hedhësh me qindra familje sot në këtë krizë ekonomikë, me skatë rrugëve, për mua është e pafalshme. Po shuhet pafalshme si deklarata e Ramës, që ngrihet dhe u thot punonjësve të gurore, shko kapnin prefyti pronarë. Në fakt pronarit, të pak në këshu si që jemi në këto kushte në cilët jetojmë, Beratë dhe në Shqipëri, për mua gjitha pronarë duen në përgëzuar, sepse janë gjendur gjithë këtë popli, tuk kryuar mundësin që ata të punësojnë dhe të mbajnë me bukë familjet e tyre. Pasi shteti, absolutisht, gjatë disa kohë nuk është se e ka justifikuar qenin e vetë dhe arsyen për cilin a i egziston. Pavarësisht se e rikëthemi për shërit e ndime ekonomike, dhe ajo ndime ekonomike prej 30-25.000 lekë shpërtet nuk është se në një ndime ose në një përgjigje e zakonqë, e cilat mund të kreoj mundësin këtyre familje për tjetuar. Por, si kundër janë shprehur dhe për intervjisat ndryshme, dhe nga takimet që ne kemi patur, pak të në ajo në kreon mundësin që të pak të ne të kemi dritën energjinë elektrike në përshpia tonë. Kemi mundësi të apaguajmë ata, që dhe ndoshta po themi me aktivitetet ndryshme si kundër janë edhe mbledhja këtyre kanaceve apo punërat të tjera të rëndomta, po themi në thonjza, kryojmë mundësin për të plotësuar nevojët jetike.
Tua të referohem edhe njërë asaj pyetjes për punën e këtyre punëtorëve të burore. Nëse këto kanë shkaktuar një dëm malit të morit, këto burore, këto firme që ushtrojnë aktivitet. Unë kam patur disa takime me pronarët e këtyre burore, ku përveç problematikave më kanë shtruar, besoj se njëra dhe më në kryesorja, është licencimi ose zhvillimi i një aktiviteti të ri nga bashkia Poliçanë. Një aktiviteti cili ka të bëj po me të njëjtin objekt, me të cilën ushtronin aktivitetin këto firma private që u mbyllën. Bashkia Poliçanë në hyrje të saj, është duke hapur një mandër guri. Një aktivitet cilën e kam bërë dhe dje këto firma private që u mbyllën, dhe që kryeministri i thot punëtorëve të shko gjeni me pronarin. Tani shikojmë të licencohet një ose të jepet e drejta një bashkie për të ngritur një institucion në varësi të saj. Që dhe kjo lë shumë për të dyshuar në gjithë të histori. Dhe të ushtroj po të njëtin aktivitet. Dhe të ushtroj të pyetur. Kjo ndërmarje e varësisë bashkisë Poliçane. Nga do t'i gjej këto gurë që do t'i presë? A do vetë t'i marri për sëri në malin të mori? A do të ushtroj aktivitetin aty po në të njëtin vend? Që ushtroj aktivitetin gjithë të firma, cilat mbani me qindra familje në bukë. Mos vallë është kjo një përpjekje tjetër. Për të shtenë në ndorë. Për të zaptuar dhe për të marrë gjdo loj mundësie për nxjerrjen e lekut, dhe për të edhe në tyre obërtarve të ti. Unë nuk besoj që një aktivitet privat që Bashkia Poliçanë në këtë rast po hapë, do të ketë një curi shumë më të mirë, apo më të mirë se sa një aktivitet privat, një biznes privat. Por naturisht, të gjitha këto bënë edhe për të nxjerrë jashtë lojë gjitha aktivitetet, edhe për të shtenë në dorë gjithat teritorë dhe gjithat mundësi përfitimi që ofrohet nga mali të morit dhe nga ajo që ka i ofrohet. Së fundi, Partia Demokratike ka përmbyllur procesin analizës dhe ndodhet në prag të restrukturimit të saj. Mund të na thoni diçka më tepër në lidhje me këtë moment shumë të rëndësishëm në jetën e forcës politike që u përfaqësonin në qarkun tonë? Faleminderit një edhe për pyetjen. Unë kam kënaqësi të flasë edhe për këtë pikë, është një moment tejtë i rëndësishëm Partinë Demokratike. Prej gati 2 muaj që ne kemi përmbyllur procesin e analizë konsultimit në të gjithë nivelin e strukturave Partisë Demokratike që nga bazët dhe në qendë, të pritet së fundmi të merret edhe vendimi përfundimtar. Natyrisht jemi në përgjithësime si për të gjithë aktivitetit Partisë Demokratike, rradhë parë duke evidentuar antarësinë e saj, por natyrisht edhe duke i bërthirje gjithë qytetarëve Beratës, në rastin konkret, cilët kanë dëshirë të kontribuojnë, cilët të ndjen veten pjesë të Partisë Demokratike, që të afrohen dhe të bëjnë pjesë e këtij konkurimi. Një konkurim që së shpejti kryetari Basha do ta bëjë me dije për gjithë Shqipërinë, natyrisht në cilën do të hyjë dega e Partisë Demokratike me zgjedhjen e strukturave të saj që nga baza deri në kryesinë e degës. Një zgjedhje që do të bëhet me anë të procesit një antar një vot, është era e parë që do të besoj do të zhvillohet edhe në strukturat në bazë. Kështu që të gjithë qytetarët, gjithë ata që kanë dëshirë të kontribuojnë, gjithë ata që e ndjen veten si pjesë e Partisë Demokratike apo përqafojnë në programin e saj, janë të lutur të konkurrojnë dhe të bëjnë pjesë e këtij procesi. Zoti Azizi, unë ju falenderoj që ishit në studion e televizionit Berati. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu këndin e intervistës. Ishim në studio me kryetarin e degës së Partisë Demokratike të Beratit, zotin Gazmend Azizi. Bashkë miru pafshim.